Nëse ndjen që jeta jote është në rrezik, ose ta kërcënon shëndetin ndonjë sëmundje, ose ytbirësh larg teje ndërsa ti ke frikë ta humbasësh, apo se do të prishet nga shoqëria e keqe, ose pasuria të cilën e grumbullove me shumë mund është në rrezik serioz të të humbë dhe të të shkatërohet, atëherë ti ke nevojë ta dish se njëri nga emrat e Zotit tënd lartësuar është edhe emri El Hafidh. Duhet ta përdorësh këtë emër për ta freskuar besimin përmes ti. Është një emër madhështor, ndërsa tani e ke kohën të mendosh dhe meditosh rreth ti. Ai është i vetmi i cili e ruan jetën dhe shëndetin tënd, bijtë, pasurinë dhe gjithçka tjetër që ke në jetë. Zemër, të lutem qetësohu. Sheikh Es-Sadi, Allahu e mëshiroft, thot: El Hafidh është ai që e ruan dhe kujdeset për gjithçka që ka krijuar. Dituria e tij përthekon gjithçka që ekziston dhe i ruan të dashurit e tij të mos shkatërohen duke rënë në gjunahe. Ai është i butë me të anë çfarëdo gjendje që janë, qoftë statike apo dinamike. Siguria e plotë është kur jeni në kujdesin e tij. Kujdestaria e plot është vetëm nga ai dhe qetësia më e madhe shpirtërore është kur ti je me të. E ruan robin e ti. E për këtë duhet të lutemi në vazhdimësi duke thënë: O Zoti im, më ruaj nga para dhe nga mbrapa, nga e djathta dhe e majta, nga sipër, dhe kërkoj mbrojtjen tënde të mos më gjej ndonjë e keqe nga poshtë. Pra, kërkon mbrojtjen e Allahut nga të gjitha anët. Kërkon nga ai një ambient të sigurt, në mënyrë që të jesh i rrethuar me siguri të plot, e këtë siguri nuk ta jep askush veç ti. Ta ruan dëgjimin dhe shikimin, prandaj duhet i lutemi në mëngjes e mbrëmje duke thënë: Zoti im, më jep dëgjim dhe shikim të shëndosh. Po ta humbisi aparatin e vetëm i cili të mundëson ta kuptosh këtë botë, ta humbisi dëgjimin dhe shikimin, do t'izoloheshe në terë dhe do të ngulfateshe nga kjo botë me heshtjen e saj. Thuaj: nëse Allahu ua merr të dëgjuarit, të pamurit dhe ua mbyll zemrat, veç Allahut cili Zot tjetër do t'ua sjell atë. El Hafidh është ai i cili ta ruan dëgjimin, ndërsa ti e shfrytëzon këtë dhunti për dëgjuar gjërat ndaluar. Po të donte Allahu, do të ta merrte këtë dhunti në momentin që e keq përdorë. Ta ruan shikimin, të cilin e shfrytëzon të shohësh gjëra të ndaluara. Po të donte ai, ka mundësi të të verbojë në momentin që e keq përdorë. Ta ruan fenë tënde. Andaj luta në sejdë: O Zoti i zemrave dhe i syve, forcoje zemrën time në fenë tënde.